NASA dërgoj në Mars një pajisit të re të quajtur Curiosity nga stacioni Cape Canaveral në Florida. Me peshen për e rreth një ton, pajisja me gjashtë rota konsiderohet si shumë e përparuar nga të gjithë robotet e tjerë të dërguar deri tani në planetin Mars. Makineria është e pajisur me instrumenta dhe veglat të sofistikuara, përfshirë një son dhe një lazer për të hulumtuar nëse Marsi është ose ka qënë një planeti për shtachem për të jetuar. Dërgimi i Curiosity në Mars është vetëm fillimi një faze të re eksplorimesh në planetin e kuq. Roboti është i pajisur me një bateri me pluton, kështu që është në gjendje për të vazhduar punën edhe për më shumë se një dekad. NASA ka investuar plot 2.5 miliard dollar në projektin e ri të eksplorimit, ndërsa është përballur edhe me kritika të shumta për vonesa dhe tej kalim kostosh financiare. Megjithatë, Agjencia Amerikane e ka besim se kritikat do t'i përkasin të shkuarës me zbulimet që pritet të bëhen nga roboti sofistikuar Curiosity.